Bayraktar-i është mjete në Ukrainë shpresë për ushtarët që po i bëjnë ballë Rusisë me shpejtësi rreth 220 km në orë. Droni turk në qiell mund të fluturojë mbi 27 orë pa ndërprerë. Droni që shkatërron tanke, mjete të blinduara e sisteme anti-raketore, tashmë është edhe në duart e ushtrisë së Kosovës. Sa droni ka blerë Kosova nga Turqia nuk dihet, por Bayraktar-i turk është prezantuar zyrtarisht në njëra nga bazat e FSK-së. Arsenalit të ushtrisë sonë i kemi shtuar edhe dron Bayraktar TB-2, të cilët i kemi blerë si qeveri nga Turqia. Në 2 vjet qeverisje e kemi shtuar për rreth mbi 80 numër në ushtarëve dhe mbi 100% buxhetin për ushtrinë. Kosova tash është më shumë e sigurt përveç se gjithnjë krenare. Me komandantin e FSK-së dhe generalin Bashkim Jashari dhe ministrin e Mbrojtjes Armend Mehaj, përgëzuam oficerët që kanë kryer trajnimin për përdorimin e kësaj arme të fuqishme, ka thënë Albin Kurti. Për ta blerë dronin e pakapshëm nga radari i cili fluturon me 10 kilometra lehtësi, nuk ka qenë lehtë sipas ministrit të Mbrojtjes Armend Mehaj. Për të drejtuar Bayraktar-in duhen 3 persona, komandanti, piloti dhe një operator. Qendra e pilotimit është një kamion lëvizës me qendra të radarit dhe kontrollit. Një ekip mund të kontrollojë 3 dronet në të njëjtën kohë. Nga vendi ku qëndron ekipi, droni mund të kontrollohet deri në 150 km distancë.